Një tjetër pengmarje ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Gent, qytetin veri perëndimor të Belgjikës. Katër persona të armatosur kanë marrë peng një person duke u futur me dhunë në apartamentin e tij. Ende nuk dihet motivi i kësaj pengmarje. Sipas medias vendase dhe standard, prokurorët vendas kanë deklaruar se kjo ngjarje duket se nuk ka të bëjë me të njëjtën çështje pengmarje në Sydney të Australisë, ku 30 persona janë mbajtur peng nga një person i armatosur dhe me flamurin e shtetit islamik. Banorëve të pallatit u është kërkuar të qëndrojnë brenda derisa policia të finalizojë operacionin për kapjen e personave të armatosur. Një helikopter i policisë federale ka siguruar mbështetjen nga ajri dhe zona është thuajse e rrethuar dhe nën kontroll të forcave të sigurisë. Po sot, Belgjika është përfshirë nga protestat kundër politikave shtrënguese të koalicionit të ri të Krau të djathtë. Kjo grevë 24 orëshe është më e madhja që ka ndodhur në Belgjikë për shumë vite. Ajo ka detyruar zyrat qeveritare, shkollat, transportin hekur udhor, ajror e rrugor të bllokohen. Sindikatat janë duke kundërshtuar një vendim nga Charles Michael, udhëheqësi i ri i Belgjikës, të heqë rritjen e pagave mbi koston e jetesës vitin e ardhshëm.